Prej 31 vitesh në shërbim të arsimit dhe formimit të brezave të rinj. Në medreset tona, çdo ditë ndërthuren serioziteti, disiplina dhe përkushtimi. Në klasa moderne dhe laboratorë të pajisur për robotikë, shkenca natyrore dhe teknologji, nxënësit tanë mësojnë, eksperimentojnë dhe krijojnë. Projektet shkencore, garat kombëtare e ndërkombëtare dhe aktivitetet artistike sportive janë pjesë e përditshmërisë sonë. Me staf pedagogjik të kualifikuar, bashkëpunim të ngushtë me prindërit dhe ambiente bashkëkohore, ne ofrojmë më shumë se arsim, formojmë karakter, dije dhe vizion për të ardhmen. Medreset, 31 vite përkushtim për edukim me vlera. Ju mirëpresim të bëheni pjesë e këtij misioni.